është vërtet. Me rikthyer së bashku në kanalamar tani këtë diskutimi që mendoj të propozoj që ta sjellim sërish herë tjetër të pjesën e krahëve të fëmijëve që ikin nga shtëpia. Anila Lambashk. Mosha ime i përket target grupit me menon dhe antron. Dhe e folëm dhe me psikologen para se të fillonte emisioni që kjo periudhë e jetës nuk shfaqet në mënyra të ndryshme në familje të ndryshme. Edhe mua më ka ikur djali jashtë vendit, ka krijuar familjen e tij, por unë tani kam qetësinë më të madhe shpirtërore sesa në një periudhë kur përpiqeshim, angazhoheshim, stresoheshim për t'i shkolluar, për t'i nxjerrë në jetë. Edhe pra nuk do të thotë që ajo largësia e fëmijëve krijon atë problemin e madh që ne jemi të stresuar sepse nuk na vjen një telefonat për ditë, që nuk kemi atë shprehjen e dashurisë ose mirëmëngjesin dhe natën e mirë të mbrëmjes. Përkundrazi, realizimi i fëmijëve sjell një qetësi shpirtërore për familjen, për prindrit. Se si jetojmë ne jetën është sigurisht prap një përpjekje e jona në moshën që kemi, në kushtet që jemi, me ose fëmijët larg. Pra kjo nuk është një problem stresi. Kjo është një e përditshme e jetës së njerëzit. Si në qofë se e një fazë stresuse, ose mund të mendosh e një fazë angthi, si mendon ti, si mund të dalësh nga kjo gjendje? Çfarë bën dhe çfarë mendon se është gjithë jo të më mirë për të ta menaxhuar më kollaj këtë situatë? Ideale do ishte psikologu, por ne nuk e kemi kulturën e psikologu. Psikologu. Ta themi ashtu siç është. Në shumë raste na duket dhe kështu si një problem i madh që duhet shkojmë ke psikologu sikur kemi. Po sërish janë ndërgjysuar njerëzit, mund të themi që sigurisht, sidomos moshat e reja. Seanca. E ndjekin, këshillohen sepse i shohim ne nëpër këto rrjete sociale që e kërkojmë psikologun dhe kur shohim këto emisione të reality, të gjithë kërkojnë psikologun në momente dhe kushte. Nga një fjalë të fundit, çfarë do bëjë nëse një situatë ankthi? Si do zgjidhje, si mendon? Tani që je i qetë. Tani që jam i qetë, unë kam thënë se si kam mënyrën time, po do mundojmë të fusë në teori dhe në praktik këto që dëgjova sot, pse jo dhe mendimin e një psikologu. Doktor, çfarë bën kur jeni në situatë ankthi, nëse do gjindeshe? Si jemi në fund fare? Preferoj të rrethohem me njerëz të mirë, të cilët më largojnë stresin edhe ankth nuk më ndodh në një. Kjo është terapia. Po më largojnë stresin. Kjo është terapia. Almeida, çfarë drejtoni? Drejtoni te njerëzit e zemrës nëse janë aty për t'ju fuqizuar dhe tek profesionistët e shëndetit mendor. Faleminderit. Është mesazhi. Dhe ulni kërkesat për burrat dhe djemt që të mos përjetojnë atë ankthin e madh, jo realist do ishte. Mos i bini edhe ne mos i shqetësoni. Mos i bini. Se ti kjo vide tani në fund. Jo. Faleminderit. Bashkëpunim, sa më shumë. Ditën e mbarë. Jemi nesër.